Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Kush na thret? Unë jam Gëzimi, po thirri prej Prishtinës. Më vjen mirë, Gëzim, tregom çfarë është problemi. Problemi është se kom bo një kërkesë prej vitit kalum në mujit qershor për një lidhje me rrym në fshatin Butovc. Është përmi Gërmin, është e din ku Po e është. di, po. E, prej vitit kalum, do të thonë prej mujit qershor, ka ardhë veç një ekip e ka verifiku që do dy bandera mi qitë, po s'ka ardhë kërkosh. Çdo javë i thirin kek, e jom kon atje fizikisht. Po kërkosh. Qa të thonë? Halo, po dërgojmë email, po hapëm tiketën, pe këshyrëm a do të marrë një ekip tjetër. Atë kanë për kërku mi që qit ti me i ble banderat, apo? Jo, s'kan kërku, kanë thonë që na i qesën se deri në dy bandera, deri në tre bandera ata i qesin, ma shumë do të mi paguane. Okej. Në këtë rast vetëm ti ke me u lidh, apo me rrymë, apo ka edhe Po, të vetëm tjerë? mëne, vetëm mëne, Dhe po. kanë thënë që ata i vendosin deri në tre bandera. Po. U kon ekipe, e ka pranu si kërkesë, e ka pa që mujna me bo lidhje aty me rrymë, po tash s'ka ardhë kërkosh prej vitit. Ti a ke ndërtu atje, a ke ndërtu shtëpi apo? Jo, kur gjë tash e kom qenë një bunar për këshyre me bo lidhjen me rrymë, po s'po më, jom i paralizum pa rrymë, do me thonë. Qartë, e kuptova. Mirë, qëndro me ne, do të provojmë të flasim ne me zëdhënësin e